Në Kosovë ka pas kureshtje, atë me bo pagesë, me bo podometri, unë sa po e pash që është, eri është shumë e hapët për masa me bo foto bashkë, e kam pa me një live për WhatsApp në net, e vërtetova të kundërtën tani. Ja, nuk është absolutisht e vërtet. Ajo është, nuk e di, prej kuj ka dale, prej kush ka kanë mendje me afut asaj zonjës atë mendim, sepse Eli përkundrazi, Eli jep lek me ba foto, kështu që nuk ka shanse me mo, ka kanë më të mëdhaj se on, që edhe fotot bëhen pa lek, nuk kanë botë që mundesh një foto me e ba me lek. Përkundrazi unë jam krenare edhe jam me ardh dikush me ba foto me mu, është privilegj. Dhe më e kam kënaqësi të madhe, nuk ka lidhje ajo me lek. Lek na kena ku i marrim, edhe nuk presin të fotot me ba, ose një fansi shushu që i kena, që që na doj, për marrë me ba foto. Përkundrazi unë i them veta ta bëjmë foto diku. Është lajmi rrem. Lajmi rrem, lajmi është tamam, është thënë tamam, por nuk është e vërtetë. Unë nuk jam e natyrë, kështu që Po e vulosur edhe një është jep, është e vulosur edhe jo sot, po është mota, jep, po s'ka lidhje.